Nuk ndalet krimi brenda familjes edhe pse viktima e sotme një muaj më parë është drejtuar gjykatës për urdhër të menjëhershëm mbrojtje. Burime për një raport bën me dije se shkaki mosparaqitjes së dallëndryshës në gjykatë është presioni bashkëshortit, pasi ish njoftuar për gjykim dhe kish kërcënuar nëse ti shkon do të vras. Edmir Jazxhi ka qelluar plot 3 herë me pistoletë të shoqin e më pas ka vrar veten. Ngjarja është shënuar në rrugën Irfan Tomini në zonën e njohur si bloku i banesave Vasil Shanto në kryeqytet, ku në mesditë në banesën private të çiftit, 54 vjeçaria ka shkrepur armën. Policia është njoftuar nga banorët e lagjes, ndërsa ka qenë kod ndërhyrja e forcave të komisariatit numër 2, pasi në momentin e mbërritjes së tyre çifti i bashkëshorteve kishte ndëruar jetë. Në familjen Jazxhi do të mbeten tashmë jetim dy fëmijët e çiftit, djali 16 dhe vajza 22 vjeçare, të cilët sipas policisë në momentin e krimit nuk ndodheshin në banesë. Trupat e viktimave janë nxjerrë tek e tek nga banesa, ndërsa nga hetimet paraprake dyshohet që shkaki i ngjarjes të jetë xhelozia në çift dhe problemet ekonomike. 54 vjeçari punonte si shoferi një linje furgonash në një firmë të huaj, ndërsa bashkëshortja e tij dallëndryshja ishte shtëpiake.